Një agent policie i maskuar si grua zbuloi vendqëndrimin e besnik Nikolit, i njohur edhe me nofkën Bullafiqi, i cili u arrestua më 26 gusht në Kolumbi pas një operacionit e Europolit dhe Interpolit me policin vendase. Për më shumë se 10 vjet të paktën 4 shtete kanë qenë në kërkim të shqiptari që njihet edhe si El Gordo, i akuzuar si drejtuesi një organizate shqiptare të rishitjes së kokainës, heroinës dhe drograve të tjera në Lyon të Francës. Gazeta Kolumbiane El Tiempo publikoi një investigim ku thuhet se hetuesit Europol dhe Interpol ranë në gjurmët e besnik Nikolit, i njohur në botën e krimit si Niko apo El Gordo, që nga spanjishtja përkthehet Bullafiqi, duke shfrytzuar fiksimin e tij për gratë. Në vitin 2021 ishte vendosur në Kolumbi për të krijuar aleanca me kartelet që veprojnë ku qëndroi atje për 2 vjet pa u zbuluar. Gjatë kësaj kohe ai fliste online me vajza, ndërkohë që kërkoi në Francë për trafik droge dhe pastrim parash, e dyshoi për lidhje me organizata të trafikut të drogës në Shqipëri, Holland dhe Gjermani. Sipas gazetës, hetuesit francezë përdorën si karrem në internet një grua që fitoi besimin e të kërkuarit. Ai dilte rrallë nga rezidenca e tij, një apartament në lagjen San Paolo të Santa Martës ku organizonte festa me vajza. Gjatë bisedës, ai i tha agentit sekret që hiqej si vajzë se jetonte në Bogota dhe shkonte në Bregdet vetëm për një shëtitje. Më pas filloi të dërgonte foto të udhëtimeve dhe pasurive bashkë me vendodhjen gjeografike. Ky ishte edhe momenti kur filloi dhe operacioni për arrestimin e tij. Burimet i thanë gazetës se dinin vetëm se ai ishte në Kolumbi, sepse kishte hyrë përmes Bogotas, por nuk figuronte në sistemin e të dhënave. Por policia franceze këmbgulli që Niko ishte në Kolumbi. El Tiempo publikoi edhe foto ku Bullafiqi pozon para makinave luksoze në ferma në Evropë dhe në një lokal në Santa Marta, ndërsa fotoja e fundit ishte ajo që shërbeu për lokalizimin e vendodhjes së tij. I shpallur në kërkim ndërkombëtar në 180 shtete, El Niño u arrestua më 26 gusht dhe tashmë hetime ndaj tij po vijojnë.